Ata që vjedhin tek Nazare dhe që ndajnë parat me pronar të korruptuar medias si Carlo Bolino i Report TV-s dhe media të tjera të korruptuara. Respekt për ty, respekt për çdo gazetar, t'jeni të sigurt se me ndryshimin që do të vi, ju do të jeni në gjendje jo vetëm të vazhdoni punën, po ta bëni atë me rrogat siguruara, me sigurime shoqërore dhe qeveria jashtme do t'ju respektojë, do t'ju respektojë e do të bëj të mundur atë që sot nuk e keni të mundur, profesionin tuaj pa cilin nuk mund të ketë demokraci. Pyetje tjetër keni? Procesin e kodit penal, si u duket ky kod i ri penal? Po. Është miratuar. Nuk ka asnjë kod të ri penal, parlamenti nuk i ka votat për një kod penal, asnjë vendim që merret nga ky parlament i legjitim nuk ka legjitimitet. Ky është qëndrimi i opozitës. Natyrisht po të kishim një gjykat kushtetuese, ajo do ta kishte hedhur poshtë çdo ndryshim të bërë nga një cung parlament, nga një parlament me 82 deputetë, se të tjerët janë marioneta të paligjshme dhe antikushtetuese. Por për tek kësaj jeni fare të qartë ju dhe çdo media tjetër qeveritare, siç është edhe Top Channel-i, që hierarkia e vlerave, e normave dhe parimeve në një vend kurrë nuk mund të ndalojë drejtën e protestës. E drejta e protestës është e shenjtë. Banorët kanë njoftuar në mënyrë zyrtare policinë që do të vazhdojnë protestën në mbrojtje të së drejtës së tyre më të shenjtë, drejtës së tyre për banesën. Përveç pjesëmarrjes çdo ditë për protesta, opozita bashkuar, si do të procedojë për mbrojtjen e kauzës Unazës së re? Me të gjitha format dhe mënyrat që kemi parashikuar edhe në marrëveshjen që kemi nënshkruar me banorët e Unazës së re, marrëveshje të cilën e keni në dispozicion, e keni transmetuar live dhe ju ftoj ta hapni dhe ja bëni publike përsëri qytetarëve sonte. Opozita është në sheshe. Nuk ka ikur kurr nga sheshet e rrugës, është në krah të qytetarëve dhe është vendosur ta çojë deri në fund betejën e saj për liri dhe demokraci. Faleminderit dhe punë mbar gazetarëve.